Mbylli edicionit të 79 të kampionatit shqiptar i ktheu Skënderbeun kampion, dhe në të njëjtën kohë i dha mundësinë e festës lojtarëve, stafit drejtues dhe qytetit të Korçës pas një viti të suksesshëm sportiv, por të vështirë natë administrativ, pasi jo gjithçka është mbyllur me kaq me një prej skuadrave më të mira të viteve të fundit të futbollit shqiptar, por që rrezikohet seriozisht nga UEFA. Deri në pritje të vendimit të kasit mbrëmjes së mërkurës duroi festë. Festimet vazhduan deri vonë duke i dhënë mundësinë lojtarëve dhe stafit drejtues të shfryjnë me festën e titullit të 8 kampion ndaj kritikave të shumta të muajve të fundit. Sepse në aspektin sportiv, ky Skënderbej i drejtuar nga Ilir Daja ka thyer të gjitha rekordet e numrit të ndeshjeve, e paraqitjes në Europë dhe suksesin në kampionatin vendas. Skënderbeu do të luajë edhe një ndeshje për të mbyllur sezonin sportiv, ato do finales së Kupës së Shqipërisë ditën e dielën në Elbasan Arena përballë Laçit.